ndodhemi në qytetin e Shkodrës, 500 metra larg xhamisë së madhe. Sot do të flasim për një muzej i cili kohëve të fundit është bërë shumë i frekuentuar nga turistë huaj dhe vendas. Muzeu quhet Vendi i Dëshmisë dhe Kujtesës. Tani ne do të futemi brenda ku po na pret përgjegjësi i saj për të na treguar për historikën dhe të kaluarën komuniste në këtë vend. Pierin, përshëndetje. Mirëse gjetëm. Pierin Merdita është përgjegjës i muzeut këtu, me cilin do të flasim dhe do të na bëjë një guid për këtë muze që është bërë kohëve të fundit shumë i frekuentuar nga qytetarët, nga turistë të huaj apo jo. Po, Valen. Përshëndetje, faleminderit edhe një herë për vizitën tuaj në muzeun tonë. Atëherë, Vendi i Dëshmisë dhe Kujtesës është një muze tipologjik. Faktikisht i cili gjanë në qytetin e Shkodrës, është një muze relativisht i ri në moshë, që ose mund të shprehemi kështu, sepse është hapë në vitin 2014. Dhe që një atë ditë është në shërbim, po themi, të vizitorëve shumë të cilët vizitojnë qytetin e Shkodrës. Normalisht të vizitor janë vizitor si të huaj, gjatë sezonit veror, dhe tashmë ne e dim që në Shqipëni dita ditë si janë gjithnjë më atë shumë të tillë, por është në shërbim absolutisht edhe qytetarëve, qytetit Shkodrës, Shqipërisë, nxënësve shkollave apo studentëve universitarë. Pierin, na thuaj fillimisht pak historikën e këtij muzeu. Atëherë, faktikisht muzeu është i vendosur në një godinë origjinale, e cila për shumë vite, nga viti 1946 deri në vitin 1982 ka shërbyer si degë punëve të brendshme për qytetin e Shkodrës, po jo vetëm, po për gjithë rrezin, po themi, zonën e Shkodrës. Dhe siç e dim, një institucion i tillë ka kanë funksion në gjitha qytetet e mëdha që ka pas Shqipëria, që ka Shqipëria, por gjatë regjimit të diktaturës komuniste. Dhe pikërisht muzeu ynë trajton këtë gjë, pra trajton periudhën e diktaturës komuniste. Flet për historinë, kryesisht për historinë e Shkodrës gjatë asaj periudhe. Siç u thash, muzeu është i vendosur në ambientet e ish-degës më vetmarrëshme, ku normalisht pjesa sot më kulmore aty në ambienteve janë është hapësina burgut apo ish-burgut, e cila ka kënë, si shtame, në funksion nga vitin 1946 dhe në vitin 1992 këtu, dhe ka kënë një burg në funksion për gjithë ishtë burgosërit politikë që vinin për herë të parë këtu, në këtë qanër, dhe në momenti që delin gjyqë, mërnin një dënim, atëherë shpërndashin në gjitha burgjet e tjera që ka pasë Shqipëria në gjithë territorin e saj. Atëherë, Pierin, të vazhdojmë të shojmë kapanonët? Se qëfar keni vendosër aty dhe të në tregosh pak historinë e tyre. Në këtë pjesën e parë, qëfar ekspozohet në këtë muze? Atëherë, hapësira hyrëse faktikisht i dedikohet fotografive të njerëzve të cilët kanë vujt gjatë periudës së diktaturës komuniste. Duhet dim që në qytetin e Shkodrës u thuaj se gjatë gjithë asaj periudhe kemi pas rreth 3000 të burgosur për motive politike, rreth 2000 të internuar, rreth 600 të pushkatum dhe 136 persona kanë vdekë në tortura. Këto 600 të pushkatuar kanë qenë nga Shkodra, nga rrethi i Shkodrës apo nga gjithë Shqipëria që janë sjellë këtu? Nga gjithë Shqipëria e Veriut, në një farë mënyrë nga rrethi, po themi hapësira komplet e zonës Shkodrës, edhe zona mi Shkodrës, po dhe zona nën Shkodrës, qoftë se kemi parasysh, po themi nga ana gjeografike. Këtu janë të paraqitura fotografi të atyre personave që kanë qenë të burgosur politik, po që i kanë mjetu për jugës së burgut. Pra janë njerëz që për një motiv ose një tjetër kanë hyrë në burg, por kanë dalë gjallë nga burgu. Ndërsa pjesa tjetër faktikisht është një pjesë e cila i dedikohet një stend e cila i dedikohet të pushkatuarve ose atyre që kanë vdekë, dhe një pjesë tjetër, stenda tjetër i dedikohet klerikëve. Për fat keq duhet thënë që numri i klerikëve ka qenë mjaft i lartë, të cilët kanë vujt qytetin e Shkodrës, por gjithashtu kanë humbur edhe jetën. Ne duhet të harrojmë që vetëm 63 klerikë të religjionit katolik kanë vdekë gjatë periudhës së regjimit komunist. Pjesa më e madhe e tyre kanë qenë gjithë nga zona e Shkodrës ose nga zona veriore, pra e Shqipërisë. Mjafton të përmendim shumë klerikë pastaj që kanë qenë jo vetëm funksionar religjioz, por kanë qenë njerëz të cilët kanë pasur kontribut rëndësishëm edhe në jetën aktive që ka pasur Shqipëria gjatë asaj periudhe. Mund të përmendim emra të tillë të cilët kanë vujt gjatë asaj kohe, ku kontributi i tyre në fushat ndryshme apo në shkencat ndryshme ka qenë i padiskutueshëm dhe është një kontribut shumë i rëndësishëm edhe në ditët e sotme. Pierin, po shoh këtu një fotografi tjetër. Çfarë është kjo? Po, kjo është shumë e bukur faktikisht. Kjo është një frame
në qo se mund të themi kështu, i shkëputën në një filmat i cili gjendet listisht tashmo në YouTube. Faktikisht të është momentin në cilin shkatrohet me dinamit kisha e Vautë Desit në vitin 1970. E shkatru pas revolucionit famshëm kulturor, mund të themi, të vitit 1967, dhe në të Marin Barleti, një nga autorët dhe humanistët tonë më të shuar, thotë që dëshmon që në këtë kishë pra pikërish ka vendosë kurorë dhe Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Dhe sa të kësaj dite, kjo është një fotografi e cila të regon se qëfar ka ngen, qëfar ka met. Sa të më thonë ka ngen në këto gjërë? Vedëm disa rënojat në shkatrimi, po themi, që është bërë në ato vite. Atërë të vazhdojmë të këpën kapënën e tjera? Pjerim, këtu jemi tek pjesa ku ekspozohen klerikët, dhe më thonë që kanë qenë të përgosur, dhe pjesa tjetër që janë pushkatuar apo. Po, faktikisht stand-up-a malli dedikohet të pushkatuarve, njerës të cilët për fatkeq duhet të themi kanë humbur jetën gjatë periudhës diktaturës komuniste, si shtame kanë gërë rreth 600 të tillë për zonën e Shkodrës. Duhet thonë që pjesa më e madhe e tyre sot fatmirësisht kanë një fotografi, kanë edhe një varrë, por ka prej atyre të cilët realisht nuk kanë moshtër, nuk kanë pas kur një fotografi një tyre, por për fatë keq duhet thonë që nuk kanë as një varrë ku të prehen, po themi, ato. Nështë stenda e klerikëve është një stenda cila është pak e veçume, po themi, në stendat e tjera, pikërisht për faktin për ti evidentu pak më mirë këta njerëz të cilët kanë pas kontribut dhe një jetë aktive gjatë periudhës së regjimit ose para periudhës së regjimit, faktikisht këtu janë të grupuar një pjesë të cilët edhe kanë mjetu gjatë periudhës së burgimit, por edhe ato të cilët janë pushkatuar dhe kanë humbur jetën gjatë regjimit. Duhet dim që gjatë regjimit komunist kanë humbur jetën 63 klerikë, të kryesisht të religjionit katolik, por një pjesë e tyre edhe kanë mjetu, siç mund të jetë rasti për shembull i kardinalit që ka sot kisha katolike shqiptare, kardinalit Ernest Koligji, cili ka ba shumë vite në burgun e Spaqit, a i ka ardhë këtu për herë të parë, në këto ambjente dhe ka qëndru këtu në qeli, gjatë periudhës para burgimit dhe nga këtu është transportu dhe është lëviz, po themi, në burgun, në kampin e punës të Spaqit. Dhe arsyeja pse ka hynë burg, ka kenë një arsyeja që nështë sot mund jetë një kuriozitet, për gjitha ta që nështë asë të din, në vitin 1963 vdes John Kennedy, presidenti vetëm katolik që kanë pasë shtetet e bashkumet e Amerikës, dhe në atë kohë në një formë nërë dhe ishte si një urdhër i papës në Vatikan që të jepe një mesh në ndërë të këti presidenti dhe Domërnesti në atë kohë mban një mesh në ndërë për shpirt të presidentit Amerikan dhe normalisht këtë gjo u pa me shumë me sytë keshë, me sigurimi shtetë dhe për këtë arsye është arrestu dhe ka kalu 10 vite në burgun e Spaqit. Pashtu ka dhe njerës të tjerë të cilë kanë një kontribut të rëndësishëm, si që tomë, mjaftën përmanu më është atë Domnat Snikaj, atë Anton Harapi, atë John Shlaku, atë Giovanni Fausti, Dom Lazer Shantoja e këshu në rrë. Atë Zef Plumbin, pashë. Atë Zef Plumbin, po atje dhe shumë të arrojë, po atë Zef Plumbin do të përmanu më është atë pak ma vonë kur të vizitojmë edhe që linë originalet e ti. Pjerin, ata që kanë mbjetuar regjimin dhe asaj kohë, kanë ardhur për ta parë këtë muze? Absolutisht që po, jo vetëm klerik, po dhe ishtë burgosur. Po pra, edhe ishtë burgosur, edhe pra ta e kështë pjallë. Po themi, të cilët e vizitojnë vendin, shohin noshta me dhimjet madhe. Tregojnë historitë të tyre. Qëllin ku kanë vujt, tregojnë historinë e tyre, ne kemi normalisht edhe një koleksion, po themi, intervistash, dëshmisht, të cilët ne i marrim herë mas herë nga këto njerëz sepse në fund-fundit janë edhe pak tashmë se mosha normalisht për një pjesë të madhe tyne bën edhe vetëm, por është një arkiv i rëndësishëm, po themi, dëshmia që ato na kanë dhënë. Unë bile duhet të përmend thjesht një fakt të një zotërie që sa herë është për vjetori i datës arrestimit të tij, ai vjen pikërisht në këtë vend për të përkujtuar atë datë, pra duke vizituar qelinë e tij. Kërin të vazhdojmë të shohim edhe vendet e tjera.
Erin, këtë pjesën këtu e keni rekonstruktuar tani? Është një hapësirë e re faktikisht e muzeut, e cila është konceptuar si e tillë nga arkitekti, që ka dashur pak simbolizojnë një kalim që bëhet nga pjesa hyrëse deri në arritjen në qelli. Dhe këto harçet e kuqe në një farë mënyrë simbolizojnë pak a shumë gjakun, po themi, njerëzve të cilët kanë vujtë gjatë kësaj periudhe. Ndërsa pjesa tjetër, të cila na pret, është një hapësirë origjinale i strukturës vjetër dhe tashmë kemi mundësi të shohim një sallë të konceptuar si sallë ekspozimi, po ashtu edhe hapësirë në burgut. Të shkojmë. Pjerin, kur futesh këtu, të duke sikur je këtu jërë pas në kohë. Faktikisht, atë përshtypje atje është zona e cila përfaqëson më së miri çfarë ka kanë ajo kohë. Domethënë për vendin tonë. Në një farë mënyrë kjo hapësirë thonë është një, siç e shohim, është një sallë ekspozimi ku janë të ekspozuar objekte origjinale, të cilat janë punuar, përdorur në burg më të burgosurit politik apo koleksione të vogla, shënimesh të cilat ato ndoshta i marrin gjatë periudhës që ishin në burg, kena disa letër këmbime, mjaft domethënë se të cilat janë mes familjarëve dhe të burgosurve që ishin gjatë periudhës burgut, bile disa janë ndoshta edhe po t'i lexojmë sot pak edhe me nota humori, sepse i burgosuri në burg i shkruan familjarëve të tyre, mos u bani merak për mua, sepse unë jam shumë mirë, kam ushqim të bollshëm i cili bile edhe me tepron dhe nuk kam mundësi t'ju dërgoj një fotografi për të pasur se sa jam shnosh. Në një formë mënyrë kjo ishte normalisht. Kërin, këtu po shoh gjithashtu edhe disa fotografi dhe dokumente të ekspozuara. Po, këto janë dokumente të cilat janë të digitalizuara, janë të marrura në arkiva, janë dokumenta që faktikisht tregojnë më shumë dhe flasin më shumë për histori apo ngjarje që kanë ndodhur në qytetin e Shkodrës dhe në hapësirën përrreth, po ashtu kena edhe dokumente të cilat janë urdhra ekzekutimi që vinë në vitet e para të regjimit dhe janë të firmosur nga vetë diktatori Enver Hoxha, sepse gjykata e lartë ushtarake në atë kohë mund ta jepte një dënim kapital, por fjala fundit i përkiste diktatorit i cili në një farë mënyrë aprovonte pothuajse gjithmonë atë çfarë kishin ato dënime kapitale të cilat i kishin dhënë gjykata e lartë ushtarake. Kjo pjesa tjetër këtu është pjesa e burgjeve apo jo? Kjo është hapësira burgut, të cilën ne do të hyjmë dhe do ta shohim, do ta prekim dhe është normalisht dëshmia më e mirë e saj se çfarë ka ndodhur gjatë periudhës së diktaturës komuniste. Atëherë futemi. Sa dhoma ka gjithsej kjo? Faktikisht janë rrëth 23 qeli në katin e parë dhe pashtu në katin e dytë, pra dhe 23 të tjera. Duhet thonë që katin e dytë i burgut është nërtu relativisht vonë, në fillimin e viteve 80 dhe është përdorur kryesisht nështë për burgosurit ordinarë. Nërsa të burgosurit politik kanë qëndru gjithmonë këtu në katin e parë. Dhe nështë atë gjaja më interesante është se po të vemë rejë dhe të krahasoj qelit e katit parë me qelit e katit dytë, të cilat ishin përdorim për të burgosurit ordinarë, do të vemë rejë që qelit e katit dytë kanë kushe shumë herë më të mirë se të mira, qelit sa e katit e parë. Po më bën përshtypje ndryqimin, pse nuk e keni vendosur këto, apo me qëllim që të krijoj atë i ndryqimi? Ndryqimi është një ndryqim i cili i përshtatet originalitetit të kohës. Ndryqimin atë kohë ka kënë një ndryqim i cili ishte për çdo qeli një dhamp me një tension mjaft e ultë e vendosën në çdo qeli. Normalisht drita në qeli gjatë asaj kohë rritet gjithmonë më shumë, nuk mund fikë asherë, por ishte një dritë e cila sa thjesht ndriçohet brendsinë e qelirit. Ndërsa pjesa e korridorit zakonisht ka kënë një pjesë po themi e gjysmë ndriçuar që asnjë që edhe të burgosërit kur hapi ndoshta sporteli i derës të kishte vështirësi për dallu se kush ishte jashtë apo që mos njiheshin apo mos njiheshin me njëri tjetrin. Pjerin, do na tregosh ato dhoma ku kanë ndenjur disa nga personazhet e njohur? Po, faktikisht ne tash i sapo na lumet tek qelia Azefumit i cili ka shpenzuar një kohë relativisht të gjatë në burgjet dhe kampet e burgimit që ka pas Shqipëria, Azefumi faktikisht është arrestu dy herë, një herë në vitin 1946, deri në vitin 1949, pra ka bërë pothuajse që 3 vite burg, dhe në vitin 1967, në tentativë ratisit dhe ka qëndru në burg deri në vitin 1989. Këtu është qelia e tij e para burgimit, ku ka ardhë
për herë të parë, herën e dytë që është arrestuar, sepse herën e parë hetuesin pra para burgimin e ka bën në një shtëpi tjetër e cila ishte dega punëve të mbrojtshme e parë të qytetit Shkodrës para se dega punëve të mbrojtshme të transferohej pra në këto ambiente. Por duhet thënë që Azefumi në këtë vend ka një histori interesante dhe fati më Azefumi ka qenë ironik me të sepse duhet thënë që para sekuestrimit ky ambient ka qenë një kolegj, kolegji franciskan vetëm vitin 1930 deri në vitin 1946. Po that Azefumi ka qenë si student ku ardhur për herë të parë këtu si frat dhe është rikthyer përsëri disa vite më vonë, por jo tashmë si student, por si i burgosur politik pra në hetuesi dhe kjo në një formë mënyrë tregon edhe pak a shumë absurdin e aty në viteve sepse një vend i rëndësishëm si ky që ishte për qytetin e Shkodrës, pra një vend edukimi, një vend kulture, një vend shkollimi u kthy dhe ishte qëllimshëm në një formë mënyrë kthimi i tij pra në një vend torturë dhe në një vend terrori. Gjithashtu edhe një histori tjetër interesante që është këtu është edhe e kësaj zonjës apo jo. Po, faktikisht Marie Tuci ishte një vajzë nga Mirdita, vajzë e re e cila duhet thonë u arrestu në ato vite bashkë me një pjesë të madhe të banorëve të asaj krahine për vrasjen e sekretarit parë të Partisë Komuniste në Mirdita. Ajo ishte një nër 300 të arrestuar dhe ajo ka vdekur në moshën 22 vjeçare. Për fatkeqësi dhe dëshmitë shumëta tregojnë se ajo është torturuar në këtë ambient dhe është mbyllur mbrëmë me disa mace në një thes dhe macet atë kanë rje, po themi, për sigjalli, sepse ne e dim se çfarë vetish mund ketë një maçok, po themi, në kushtet e një mbyllje pra izolimi i cili tenton me çdo kusht. Të gjithë këto torturat janë bërë këtu apo? Po, një pjesë e madhe e këtyre torturave janë bërë këtu, por nuk kanë qenë për fatkeq vetëm këto tortura fizike, ka pas shumë raste dhe tortura të ndryshme. Disa dhe nga torturat ishin edhe tortura psikologjike, të cilat shpeshherë të burgosurve që ishin pra në këtë çeli i futej edhe një agent, po themi, apo oficer i sigurimi shtetit, i cili në një farë mënyrë të futej enkas në këtë çeli për të marrë informacione, për të ndoshta për të denoncuar edhe më tepër ose për të rënduar edhe më tepër situatën aty në burgosurve që ishin pra pikërisht në këtë çeli duke bërë ndoshta gjëra si bashkëvujtës të tyre. Kjo është dhoma e fundit, Pierre, me sa kuptoj. Po, hapësira e fundit e muzeut, faktikisht kjo është një dhomë e cila simbolizon një dhomë hetusie apo një dhomë torture që ka kanë në këto ambiente, është një hapësirë origjinale, duhet thonë që është një hapësirë që është ndërtuar me pak më vonë në kohë se pjesa tjetër e burgut, pra që thonë në vitin 1946. Kjo dhomë është ndërtuar relativisht vonë, në fund viteve 70, fillim viteve 80, por është një dëshmi edhe kjo në formë mënyrë dhe atyre vujtjeve që kanë përjetuar njerëzit gjatë asaj kohe. Kemi disa materiale origjinale, siç mund të jetë gjeneratori elektrik që përdori për elektroshoku, dhe elektroshoku ishte një torturat më të përdorura gjatë periudhës së regjimit, apo edhe mjetet dhe elementet e tjera të cilat janë përdorur gjërësisht, do të thonë, në hapësirat e Ishburgut të Dekës. Do të thonë që është fat, që sinqerisht që jo vetëm Shkodra, po dhe Shqipnia ka një hapësin të tillë, originale, e cila tregon për vujtjet e popullit tonë. Unë du të them një gjallë që të gjithë hujt që vinë në vizitë e vlerësojnë shumë një hapsirë të tjilë dhe ka shumë për shamull të hujt që vinë ma vendet e Europës linore të cilët në një formë mënyre kanë përjetu edhe ata një regjim totalitar si që ka kanë regjimi i unë komunist e vlerësojnë një vend të tjilë dhe shpesh shumë për tyre shprejhën se dhe në vendet e tyre nuk eksiston një hapsirë pra apo një muzej i tjilë. Duhet thonë që të hujt gjatë sezonit verorë që vinë duke fillu në muaj i prill dhe duke marru në fund të muajit shtator janë të shumë dhe tashma muzeun po themi e kanë kthyr si një pikë referimi po themi për qytetin e Shkodrës sepse tashma ky vend është një realitet dhe dashje pa dashje ne duhet kemi edhe forcë të kurajo guximin ta tregojmë historinë tonë paska se bëhet fjalë moshta për pjesën apo një nër pjesë më të errta të historisë tonë dhe nëpërmjet këtij tregimi të ri apo brezat e ri që janë dhe do të vinë të kenë mundësi të vlerësojnë drejt pra atë çfarë ka nonxhat asaj periudhe dhe moshta të largohen po themi nga indoktrinimi që është bërë për fatkeqësi historisë vendit tonë për shumë e shumë vite në radhë. Erin, shumë faleminderit për gjithë këtë informacion. Faleminderit dhe kënaqësia ishte ime.